Vijojmë të qëndrojmë në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri, kemi jurë së bashku në pjesën e tretë dhe të fundit për ditën e sotme, dhe në fakt pjesë të tretë ne do të anisim pikërisht me fokusin tek pushteti vendor dhe sfidat e kryebashkiakëve. Referuar të dhënave zyrtare rezulton se bashkitë së bashku ka një stok detyrimesh të prapambetura që arrin në thuajse 6 miliard lekë. Si do të përballohen këto borxhe nga kryebashkiakët e rinë dhe a do të mbështeten sërish tek qeveria? Të gjitha këto pikpyetje ne do të mundësi t'i shterojmë nëpërmjet një analize në studio me pikërisht ekspertin ekonomist zotin Zef Preçi. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes zoti Preçi, faleminderit që jeni me ne. Dhe për të kaluar më një herë në temë, si do t'i gjejnë kryebashkiakët 61 bashkitë? Sigurisht ata që kanë qenë detyrë do ta kenë pak më kollaj sepse e din ku e kanë lënë, por sidomos për të rinjtë të cilët do të vinë në këto detyra, si do t'i gjejnë bashkitë? Sipas duhet të thënë që këto detyrime të krijuara në vite janë detyrime shtetërore, në kuptimin pushteti vendor është një strukturë shtetërore. Domethënë janë detyrime që nuk humbasin dhe personat që kanë ofruar mallra apo shërbime ndaj bashkive janë në drejtën e tyre ligjore për të pritur kompensimin apo plotësimin e detyrimeve sipas kontratës. Së dyti duhet të thënë që burimet e tyre, burimet e plotësimit të tyre lidhen me shëndoshjen hap mas hapi të situatës financiare të bashkive dhe përrjedhoi është diçka në vazhdimsi, siç janë krijuar në disa vjet, edhe shlyerja e tyre do të zgjasë disa vjet dhe nuk është detyrimisht brenda një viti apo një mandati. Së treti duhet të thënë që çështjet që lidhen me buxhetin janë atribut i Këshillit Bashkiak. Çka do të thotë që tani edhe që këshillat po bëhen pluraliste, do të thotë që do të ketë mundësi të ketë më shumë transparencë, të ketë më shumë debat, edhe të ketë një vendimmarrje ashtu si dhe në siç veprohet në familje që me të ardhurat shlyen këstet e kredive bankare bi fjala, detyrimet borxh që mund të kesh marrë tek afërm, edhe vazhdon normalisht aktivitetin e përditshëm apo vendos për të kryer një investim. Dhe në fakt, nëse flasim për rëndim të buxhetit, a ka ndikuar fushata elektorale në një rëndes të buxhetit të bashkive edhe pse kodi zgjedhor nuk duhet ta lejojë, pra ligji nuk e lejon. Ne kemi një traditë për fat keq pakëndshme që në prag të fushatave elektorale ndodh prokurimi i gjithë vitit, do thotë që cilido që merr detyrën, qoftë në vazhdimsi, qoftë i ri në detyrë, përgjithsisht e gjenë këtu i se bosh sa të akon fondeve. Nga nga tjetër, kemi tendencë që gjatë periudave para zgjedhore zgjerohen stafet, pra shtohet personeli dhe ajo kategorit e patronazhistëve tjerë për hirë të vërtetës duhet të thënë që ushqehen nga parate buxhetit në pjesën më të madhe. Dhe njëkohësisht synohet që përmes aktiviteteve prokuruese, përmes emërimeve në nivellet ndryshme të administratës, kryesisht nivellet e poshtme, pra shërbimet ujësjellësi, shërbimet tjera, synohet që të krijohet hapësirë për të tërhequr zgjedhësit, votuesit. Kështu që ky është një fenomen që përsëritet nga një zgjedhje në tjetër dhe nuk ka të bëjë thjesht me një forcë politike drejtuese, është e gjithë periudhës mbas vitit 1991. Kështu që edhe këto zgjedhje nuk bëjnë përjashtim, për të mos thënë të tjetrën pastaj që për shkak të kompleksitetit që kanë ofruar këto zgjedhje, pavarësisht faktit që në shumicën e bashkive, 61 bashkive janë qartësisht rezultatet dhe pipamje formale ligjore janë pa kontestueshme. Mendoj se qytetarët, një pjesë e mirë atyre që votuan, sepse kemi nivelin më të ulët pjesëmarrjes, mbyllën hundët dhe votuan, pavarësisht nga gjithë problematika e akumuluar. Kështu që në këtë kuptim, kjo situatë nuk ndryshon nga situatat e tjera parazgjedhore. Qoftë nga pikpamja e politizimit, qoftë nga pikpamja e përdorimit fondeve në dispozicion nga kryesisht nga kryebashkiakët, sepse të qenet monokolor në këshill, detyrimisht u ka thënë lirshmërinë që të bëhen mbledhje me SMS apo të jenë thjesht certifikim i vendimmarrjeve. Mos ke diskutim, mos ke debat kryetarit. Kurse mendoj që me këto zgjedhje krijohet një hapësirë për të pasur më shumë informim të publikut, për të fokusuar përparësitë e investimit të buxhetit, qoftë me paratë që jep qeveria qendrore, qoftë me paratë që mlidhen nga taksat lokale dhe nga taksat e ndara, të mund të ketë më shumë transparencë dhe të identifikohen më mirë ato prioritete se ku duhet investuar në periudhën që vjen.
Megjithatë, zoti Preçi, nëse flasim për rang kombëtar për 61 bashkitë, 6 miliardë euro fondi i borxhit që kanë këto bashki. Nëse do të flisim në rang kombëtar, është kjo një shumë e konsiderueshme dhe nëse po, si mund të shlyhet sa më parë? Tani të qenë shumë e konsiderueshme është një nocion relativ. Se detyrimet e propametra me 65 milion euro sa llogaritën ka dhëna të ndryshme, janë 0 presje, 0,18% të GDP-s, në kuptimin e volumit. Ne kemi pas situata për para reformës zgjedhore, ku borxhet llogaritëshin në deri në 2% GDP-s, pra një shumë kolosal, disa qindra milion euro. Në kuptimin relativ nuk janë shumë. Në kuptimin e individual, pra të bashkive që janë në faliment, si që thuhet, kuptohet që ato ngrenë peshë dhe bëjnë të domosdoshme mbështetjen buxhetore për shlyerjen hapmashapi të tyre. Kuptohet kjo kërkon përfshirjet këshillit bashkiak në analiza përse janë krijuar këto borxhe, përse zgjerohen stafet. Vetëm bashkia e Tiranës ka shtu diku 3000 veta gjatë periudhës parazgjedhore dhe njëkohësisht ka borxhin më të madh në borxhet e trashëguara, 1.5 miliardë të mos gaboj nga ato statistika që qarkullojnë. Kështu që në këtë kuptim ka nevoj për analiza, ka nevoj për përgjithsime, ka nevoj për respektim më të mirë të kuadrit ligjor. Duhet teksojmë që një pjesë e këti borgje është krijuar dhe nga tendrat fiktiv, prokurimet fiktive, që në thelb kanë shërbyer për gjeneru para, mos harrojmë dhënën tjetër pastaj që pushteti vendor për një numër arsyesh, për duke përfshirë dhe këtë mos pjesëmarrjen e opozitës politike në zgjedhjet e shkuara, ka qenë një oaz ku janë punësuar jo thjesht militant partijak, por edhe familjar, ka bashki që gjenë komplet familjen brënda, po kështu dhe më thënë, këto kanë krijuar një situatë ku mundësia e transparences, mundësia e monitorimit, mundësia e kontrolit, mundësia e përdorimit efektiv dhe pa korrupsion të burimeve është zvogluar shumë. Po ndërkohë, tjetër është të bësh analizë dhe të evidentosh problemin e rritjes së borxhit dhe tjetër është të ndërhysh për ta minimizuar e të ta ulësh këtë borxh. Çfarë sugjeroni ju? Çfarë duhet të bëjnë tjetër? Se si vepron qeveria qendrore me borxhet që ka trashëguar apo borxhet që krijohen? Merr borxh tjetër. Nga buxheti. Ka raste që merr borxh tjetër për të maturuar. Njëta logjikë është. Nga buxheti i vitit destinon për shembull për detyrimet e kontratave koncesionare për cilat ka një vendim të formës prerë të arbitrajit nërkomtar, në vitin 2023, qeveria ka ndarë në mosgaboj 120 milion euro. Me këtë do të them që të njëjtën logjik do të ndjek edhe këshilli bashkiak në skedulimin, pra në parashikimin në kohë të shlyerjes detyrimeve, dhe njëkohësisht duke menduar që pa prek aktivitetin e përditshëm, pa prek shërbimet bazë për cilat është mandatuar pushteti vendor, të mund të kontriboj në shlyerjen, në uljen e riskut, thuhet, në këtë rast për bashkinë, edhe të shmang më të keqen, shmang falimentin në mënyrë që të mos shkojnë borxhit të bllokojnë llogaritë, që është diçka që ndodhet me institucionet qendrore. Njëtën kohë të mos pengohet shërbimi në aspektet sociale, të mirë majtjes, infrastrukturës e tjerë. Pra të ketë racionalitet në shpërndarjen e burimeve dhe skedulim në kohë të shlyerjes detyrimeve. Po duke që do të kemi një problem këtu, sepse nëse arkat janë bosh, jemi para sezonit turistik veror. Nuk mendoj që arkat janë bosh, por ajo që ka është vënë re, edhe është evidencuar një numër raportesh të vëzhguesve të ndryshëm, është që një numër bashkish, duke filluar bashkinë e Tiranës, kanë prokuruar para prakisht pa i pas fondet, që s'është e lishme, aktivitete të vitit në tremujorin e parë. Pra, kur janë qelë fondet, ato i kanë proceduar, por kjo nuk i shtrin mirë në kohë. Ne kemi praktika jo në zakonshme, është që qoftë pushtet qendror, qoftë pushtet vendor, përgjithsisht tremujori i fundit i vitit është i mbingërkuar me prokurime në mënyrë që të mos digjen fondet, është termi që përdoret. Kurse në rastin konkret, për shkak të fushatës, të përpjekjeve për të joshur zgjedhësit, për gjeneruar burime, i kanë parapri. E shkëpusim një moment të rëndësinë përgjithsisht që i japin pushtetarët fushatave elektorale dhe investimit që bëjnë aty me gjithë kapitalin e tyre financiar publik. Tani, flasim në tërësi si duhet funksionoj. Kur mund tjetë momenti si pas jush që pushteti vendor të shkëputet nga buxheti i pushtetit qendror? Sa ko pushteti vendor, bashkit e vendit, vjelin taksat të ndryshme të cilat ja vendosin në qytetarve?
si që keni trajtuar edhe në diskutimet e kësaj natyre, procesi i shkputjes financiarisht pushtetit vendor ndaj pushtetit qendror s'ka për të ndodhë kurrë. Do thot, nëse paguajm TVSH të gjithë konsumatorët për çdo mall që futet në tregun shqiptar, aty janë edhe përfitues në të njëjtën kohë qytetarët, qoftë përmes investimeve dhe shërbimeve publike të pushtetit qendror, po ashtu edhe të pushtetit vendor. Kjo do thot që transferta e pakushtëzuar, transferta kushtëzuar e më radh do të funksionojë edhe në periudhat që vijnë, sepse kështu është organizuar shoqëria njerëzore dhe shteti ynë. Nga ana tjetër, për masat e pavarësisë, në thonjza, pavarësisë financiare, përndryshe decentralizimi fiskal i pushtetit vendor është një proces në vazhdimësi. Mirë po, kjo ka nevojë të zbatohen ato përvojat mira të vendeve të OECD-s, edhe tona gjatë 30 viteve të fundit. Kujtoj që 25 vjet përpara edhe rruga ngjitur në bashkinë ishte atribut i pushtetit qendror, ishte ministria që vendoste dhe vetëm 2% e të ardhurave të bashkisë ishin siguruara prej saj. 98 merresh nga pushteti qendror. Sot këto raporte kanë ndryshuar, por kjo nuk do të thotë që me zgjerimin e kompetencave të pushtetit vendor, me marrjen e disa shërbimeve të deleguara që pushteti qendror ja kalon pushtetit vendor, me marrjen e aseteve shumë të rëndësishme publike, siç janë pyjet, siç janë minierat e tjerë për një pjesë të përfitimeve fiskale nga pushteti vendor, të mos zgjerohet me tej ky proces. Dhe ajo procesi dinamik i fuqizimit pushtetit vendor kalon përmes politikave të mirë menduara, se duhet jemi realistë, në fushatën e fundit u shfaq gjithçka me përjashtim të kandidatëve dhe të programeve të tyre. Pra, patëm rastin të shikonim udhëhesit politik për problemet që lidhen me kanalet, që lidhen me shërbimet publike, që janë administrim, nuk janë nërkohë, nuk po them për deklaratat që unë i konsideroj të papërshtatshme dhe të dëmshme, siç ishte nëse nuk na votoni, nuk do të ketë mbështetje financiare, apo shkoni mos hajdeni në zgjedhje të tjera si këto. Kështu që në këtë kuptim, procesi i konsolidimit hap mas hapi në këndvështrimin fiskal të pushtetit vendor, është një proces dinamik dhe kërkon nga një anë rritjet kapaciteteve të pushtetit vendor, se kanë kalu pyjet, Shqipëria ka 3-4 tokë jo bujësore, i ka pyja, apo i ka kulota, apo i ka... Mirë po, nëse nuk ka administrim për katës, se bashkinë e Tiranës, apo në bashkitë kryesore të vendit, nështë edhe të Pukës, nuk gjen një inxhinier pyesh. Sepse ky aset i rëndësishëm, për shembull, janë pyjet dhe kullotat, shifet thjesht si një mundësi për të shtuar ca para, dhe ato nuk e dim se si me konkurim, pa konkurim, në mënyrë dukshme, pa dukshme. Po, dhe kjo është një pikë që duhet të ndalemi pak, kështë e përket nga një kra, Bashkimi Evropian kërkon një reform në administratën shtetërore, nga krau tjetër, nëse do të bënim këtë reform dhe nëse do të ridimensiononim, sigurisht problemi do të jenë burimet njërzore, ku ne e dim shumë se çfarë ka ndodhur në fakt edhe me emigrimin kohët e fundit. Pra, do të bëhet ky ridimensionim të paktën në bashkitë të cilët e nuk mbajnë të njëjtën ngjyrë nga që mbanin përpara? Nuk është rëndësishme ngjyra. Ofrimi i shërbimeve publike, për të mos thënë që një pjesë prej tyre janë edhe me statusin e punësi, lidhet me mënyrën se si hidhet vështrimi apo vizionohet e ardhmja. Dhe ne këtë ne e dim se si ka funksionuar deri këto kohë që flas. Le të shpresojmë që bashkiakët e ri do të kenë vizion të ri dhe do të merren me ato problemet që ngarkon ligji. Nuk do të jenë as zgjatim i pjesës politike në opozit, as zgjatimi verbër i pjesës politike në pushtet, por do të fokusohen tek problematika që kanë qytetarët dhe potencialet që ka zona apo rajoni. Atëherë duke mbetur këtu tek potencialet që ka zona apo rajoni, ju thoni që kryebashkiakët e rinj duhet vinë me vizion të ri. Do duhet që ta shohim në fakt të shtrirë në 4 vite të mandatit të tyre, por çfarë mbetet si sfidë e parë për ta në këtë pikë ku jemi është sezoni turistik veror. Të paktën sipas para shikimeve, vëmendjes ndërkombëtare të mediave të huaja, të blogerëve të huaja etj. Shqipëria pret dhe pretendon që do të ketë një boom të turistëve. Si do duhet i menaxhojnë? Çfarë do duhet kanë parasysh këta kryebashkiakë të rinj për këtë sezon turistik? Në qoftë se i hidhi një vështrim funksioneve që ka pushteti vendor lidhur me aspektet ndryshme ekonomike, vini një re që ka parashikime të mirëfillta, të drejtë për drejta, apo të deleguara nga pushteti qendror, që lidhen me menaxhimin e transportit, menaxhimin e infrastrukturës, menaxhimin e taksave,
do të thotë që, për shembull, ne jemi mësuar shumë vjet me radh që në prag të çeles zonit turistik, në muajin maj, tani jemi në fund, zakonisht çojnë fadromat për të prishur ndërtimet të paligjshme. Uroj dhe shpresoj që kjo të mos ndodh, pra të kenë përgjegjshmërin që të mos e nxjerrin Shqipërinë siç nuk duhet të jetë. Po kështu edhe problemet që lidhen me arbitraritetin fiskal. I tolerojnë, historia ka treguar që i tolerojnë bizneset caktuara, nuk i inspektojnë e tjerë, dhe sa po vinë turistet, turën pastaj brigada e taksidarve. Këto nuk duhet ndodhin më, edhe njëkohësisht duhet ketë një vëmendje të shtuar e përsëris që fokusi i veprimtarisë përditshme të strukturave që ka në dispozicion pushteti vendor, sepse ka lidhe edhe me rendin, ka lidhe edhe me menaxhimin urban dhe shumë elemente të tjerë, të fokusohet pikërisht në problematikën që shërben turizmin. Turizmi shërben të gjithë të qytetarëve, nderët dhe meritat i marrin më shumë zonat ku operohet, dhe aktiviteti një kryebashkiaku nuk matet as me dalje në televizor, as me likes, as me shares, po matet me punë dhe me aktivitetin ekonomik që zhvillohet. Pra, se koha arrjedh shpejt dhe mas një viti do shohim sa biznese të reja ushtuan, këto biznese sa kontribuan në taksa lokale, sa në taksa qendrore, sa vende pune u hapen, a jetojnë më mirë, jetojnë një lloj apo jetojnë më keq qytetarët, ka më pak një lloj apo më shumë korrupsion, pra këto lloj elementesh meritojnë të analizohen vazhdimsi. Faleminderit shumë që ishit me në studio. Faleminderit juve. Faleminderit zoti Preci.